calling for me, dear. Kodume të vetë. Kështu, ku brevë. Shkat, shkat. Qësh ke kjo fjalla? Fol. Qka është këmbimi i mendimeve? Këmbimi i mendimeve? Po. Po, Djoli, jam së lishme të kalëzu ty. Qësha? Për shambull, si bo bjet. Po? Kur vjen dhomë. Aha. Edhe heni me mendim të vetën. Kështu. Edhe une, i foli diçka më vesh, ja kënoj një kongë. Aha. Edhe tani aj del... Pi dhomës me mendim temin. Aha, që kjo t'jolija? Aj, hen me mendim të vetin edhe del me mendim tëndë si t'ja kënën kongën të veshë. Po, po. Aha. Menos